Unë se kur në jetën time për të mbrojtur interesin publik të qytetarëve shqiptarë, për të mbrojtur interesin kombëtar të kombit shqiptarë, për të denancuar të gjitha aferat e këti regjimi të kakistokracisë, regjimi cili ka zgjedhur fillimin kurthe pazaret për eliminimin e opozitarëve shqiptarë. Lutem, çfarë pazaresh e keni fjalën mes Ramos dhe Bashës dhe kur dhe për çfarë qëllimi është? Vazhdon pakti 2017-s? Tani se çfarë date është pakti do t'ja u lë historianëve. Por unë garantoj që ajo që ndodhi është strikt një marrëveshje Rama Basha në kurriz të zgjedhjeve shqiptar dhe duhet çmontuar. Një minutë e më parë, Partia Demokratike është parti e lirive të drejtave njerëzore, parti e kushtetutshmërisë, parti e interesit kombëtar. Jam i bindur se demokratët shqiptar me dignitet, me vendosmëri do të dinë të vendosin Partinë Demokratike në piedestalin. Duke shkarkuar Bashën, cili do jetë hapi tani? Do marrë çdo nism ligjore, statutore brenda Partisë Demokratike për rikthimin e saj në piedestalin, që meriton. Faleminderit shumë. Si të shifni, unë ja çdo lloj diskutimi, jam antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Vendimi, kompromisi Basha Rama është null and void. Nuk ka asnjë mbështetje ligjore përveç fliqësisë morale të pazareve prapa shpine ndaj një force politike që qëndron fuqishëm në pozicionin e saj si opozit. A mund të një të hynë një mënë selin dhe Partisë Demokratike? Në gjdo kohë mund të hynë selin dhe t'i një sigurët ju që do t'jetë shumë afër dita kur Partia Demokratike të rifitoj të gjithë forcen, të gjithë vendosmërinë, legitimitetin për të shporur një klik sunduese të bazuar mbi krimin, drogën, dhunimin e votës së qytetarëve shqiptar dhe pazaret e fliqura me ata të cilët e shndrojnë Partinë Demokratike në fasadë opozit. Tani ju lutem kaq. Vetëm 3 deputet në krahun tuaj, në grupin sa tjetër ishte në krahun e zotit Basha kur hyri në guvend. Grupi ishte në krahun e vet. Grupi ishte në krahun e vet. Andi. Lere, lere, hold grupin. Të rriqemi. Të rriqemi. Të rriqu. Një tjetër deklaratë kjo e ish kryeministrit Sali Berisha, teksa del nga kuvendi i Shqipërisë, e quajti një pazar të pisët, një marrëveshje Rama Basha në